Sauditës. Të dyja të dobët. Po, të dyja të dobët. Fiks. I për keq si më. Jo, tash do të ty në finale çka. Unë, shife, se di a e ke kuptu diçka. Shkurta për shembull, atë quajti shumë të pamoralshëm si njeri, siç ai ka bo asaj. Ndërkohë, shkurta shkon rrin në muhabete me qeshme, me zgrofme, me të bëme. Tani unë e di kur një femër që një mashkull të pamoralshëm ka ndjesi negativiteti, nuk rrin dot afër aty. Cili, pse vjen këto, nëse si e këto për Ama kontra, s'ka po hajt. qëndrueshmëri karakteriale. Pa, e, çka Edhe unë nuk e bëj, nuk e Çka shes ndodh kur veten mungon për famë. qëndrueshmëria? Falsifiteti. Lutem. Shesin veten për famë. Lutem. Labi e thelloi atë shumë punën që kjo si ka kërku falje gruas tim, ti tani një njeriu që ta ka ofendu gruan, si afrohesh me qeshme, me ngrohme, akoma pa me të kërku falje. Njerëz që shesin veten për famë, tregojnë mungesë karakteriale emocionale. Kuna pleqëm Po ja pra për atë që thash, për Labin e shkurtën, tani shkurta, Po thu shkurta dhe labi shesin vetëm për famë, po thu. Pa kërku falje njëri me tjetrin, prap afrohen njëri me tjetrin, mungesë qëndrueshmëri karakteriale dhe emocionale. E kja po të bën ty me dyshu që këta domethënë kanë pas lojë. Ose loj, ose thjesht janë të paqëndrueshëm karakterial. Mund vlen Bëj të çdo dyja. gjë për audiencë. Të dyja të bojnë dobët. Po, të dyja të dobët. Fiks. Bro, mu vetëm gjojnë që nuk po kuptojnë është që me lobin e kap kur ka hi, edhe nuk janë kap më. Prit pak, nuk janë kap më. Dy herë janë kap. Masane i kjo, me ka ka fol e me ka kap. Ditën vem, je ti, për kot, edhe unë e mram sinqerisht për kot. Edhe nëse i kështu me lobin, si çka nejti, si çka foli, gjithçka, me që tija që i prekun që të ka përmen, këtë, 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 këtë. Kur të përmenë të gjonë familje, po ti me i përmenë mu gjonë të familjes teme, unë ti nuk të thas më kurrë. Kjo do të thonë pas qëndrueshmëri. Po, me kon kohere, me pas koherencë. Me pas koherencë. Se nis po sa në mënyrë debate, se as mene s'kam për debate. Jo, s'kam me bo debate me Po s'kam as mene. Po mirë mëngjesi sot s'ke dosh me Po s'më ndosh se s'm ka pëlqyer reagimi jot se li bo 6-7 avokata. 6-7 avokata li bo. Ja, ja, ja. Bile biti s'm prit hiç. Okej, ti. 6-7 avokata. Nëse unë kam një problem me dikanin, du më merr me dikanin, po jo më mhi midis. Po pe di vesh, s'keni nevojë për qatim. Okej, po ti rrim punë tone. Po jo, jo. Fal. S'ka ku A shoh jam këtu të keqe. përzi? Po jo, s'jam këtu të përzi one. Jo, me shku Hajde, të bashkë. a keni ndaj tjetër me thirr? Ma bashkë. Okej, thirr edhe një tjetër. Hajde. Hajde. Ti s'ke kuptu gjon thelbësore. E kom kuptu po mënyrë që shke bërtit, që shke qa. Kush bërtit më ti? Ti për keq e sillën. Jo, ti ke bërtit Ja, ja, shkurte. unë e kom bërtit, unë s'pe mohoj. Ti e ke me tjetër. Amo, unë e kom pos me ato, jo me ty. Pse ke ngjyti? Jo, nuk kam gjithë. Avokat je tregue, avokat. Që shtu mua bën një ditë pse s'po bën hajgare me mua. Tash jo, nuk më me bë hajgare me ty. Me kanë se ti mos bëj. Jo, jo, s'baj, tash atë ku nguc mu. Benita mram thë ke jo, s'po thon që ka drejt. Tash e Luna i ka njetin anë të fol, jo ka drejt shkurtja. Bro, mu njerëz që luajnë me dy anë e në çdo lloj piste nuk më pëlqejnë. Çdo me di që je e fortë. Se mos me kanë e fortë nuk të gjuhën. Jo, që ashtu është, ai që është një thonje, veç metali goditet. Se e ke po baskis, goditet. Fortin e sulmojnë. Fortin e sulmojnë. Me mu, me mbot mirin në sy e mas shpine, mos me keni drejt, mu nuk më pëlqen. Ta kam, kjo është gjë e parë që ta Që ta s'deshta me ta mua, di që më të kem. Dy, tri herë. Ty, ty, pasha zotë, ty në finale çka. Shkurtja. Po. Po, mu ka thënë para mamit. Ty, Ti je më i miri këtu, ti je më i forti. Finale, se je i fortë, ke humorin e mirë, je djalë. Ti ajtë atë fjalë. Vetë fakti që ti thu je në Kosovë, do më thënë nën kupton që ti do me bë diferencë. Somehow kishe të sjej mirë se ardhëm këtu, se Exactly. ti je jashtë, ti që këtu. Shkurt je qetësueshëm, s'më pëlqen as pak. Jo vllai, su qetësu, që tash ke shumë bombën e vet. Drrrr. Bomba e shkurtës.